Përshëndetje shqipe, po ju demonstroj çfarë mjeti me mledh qyre molla. Qyre baco, kur bët ai kreshniku i bin albaner, që bëtë se që mledh molla, veç që qëni. Ja, krejt mollat i mledh edhe më pastaj i qesë që të kuj ku mledh gjitha qyre, veç shikoni. Shiqoni. Sa molla si vjet kudo nëpër familje. Shiqoni sa molla në mledha për 2 minuta me çfarë mjeti. Shiqoni se njën pas ka met që aty. Shiqoni. Që është me tela, rrumullak, lëvizës normal, edhe që e i gjatë sa dush, me mledh mollat, diçka interesante, edhe a përshe njerëzimi po ecë, po edhe në industri, në bujqësi, në bagëti, kudo veç mentaliteti, jo veç i joni, po gjithë s'po më duket që po evolon fort. Ku me di qa u punë tje. Hajde, ju përshëndes e gjithë mirat. Kush doni molla urdhnoni?